me që të kaloj. Megjithatë, është edhe mesazh edhe për qeverinë, që kjo çështje e dialogut duhet merret seriozisht. Ne s'po themi që Zoti Kurti nuk po takohet. As po themi ne që të shojmë pe në port me Serbinë. Mirë po, që kjo çështje do thotë ta ketë fokusin edhe që Zoti Kurti do thotë si fitues i zgjedhjeve dhe si kryeministër, pra të paktën ta krijoj një komunikim me partitë opozitare. Pra, e tha Zoti Gjini dhe ne e dim që shumica partive, dhe tha publikisht, kanë dalë që mbështesin qeverinë në procesin e dialogut. Tash, a duhet që Zoti Kurti na publikoj strategjinë, sepse kur ka qenë opozit, ka thënë që duhet këtë një strategji të qartë të bisedimeve. Ndo shta e ka, mirë po ne nuk peshojim. Ai ka kërku transparent gjatë kohës sa ka qenë opozit. Ne sot nuk e shohim transparencën. Ndoshta a duhet Zoti Kurti të friksohet nga kjo? Jo, s'po tham se të friksohet. Jo, a duhet? Po ai është në fund ditë sa ai. Jo, për ne ti. Jo, po ai ka thënë është prioriteti i shtat. Jo, jo. Po ku të friksohet kur e shek, kur e shek kështu se herë pas herë grumbullon këta, domethënë këta këto s'kan edhe fuqi, domethësh më rëzu. Sot s'ka s'kan çet. Po themi ta. Se kanë fuqi. Po për të friksuar për të rrezuar. Po s'kan për te. Çollak. Jo për të rrezuar. Se këtë po e dim, se pak problema është rëzohet në një 51%. Po shka ka po fiksit jetë? Po jo, se po ndodhë një proces paralel, se mund ndodhë një proces paralel, unë po i bëj këto pyetje, se këtu e ka rëndësi. Jo, jo, veç Zoti Gjini është, Zoti Gjini është, është shumë civil, se do intervenoj këtu, është shumë në raport me detajet që janë diskutuar dhe natyrisht, në takim me ambasador të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, jo, gjitha gjërat duhet thua, no? Diçka mbetet, o, me diçka mbetet në të brenda. Që, ta shkështë ma mira, ma shqip. Dhe më thonë, këpë thotë, në këta njëz, e kemi bo shtetin. Na i kemi drejtu këta njëz, na të keptunitetet edhe kemi bo shtetin. Dhe për thotë që mësë keni dilemat e na, kaq, ma thjesht, mos ka ku shkallë. Kështë e ledzë, kështë në, kështë ma thjesht.